Breshi i rënë gjatë natës në Shkodër ka shkaktuar probleme të mëdha në disa rrugë brenda qytetit. Për këtë arsye, ndërmarrja e sjelljes kanalizimi në Shkodër ka dalë në terren, ku bllokimi i kanalizimit si shkak i breshit ka shkaktuar edhe probleme në qarkullim. Drejtori i ndërmarrjes së sjelljes kanalizimi në Shkodër Mark Molla shprehet se asnjë nga rrugët e Shkodrës nuk janë bllokuar dhe se reshet ishin të paparashikuara. Ishte një situatë pa zakon, mbrëmë siç e keni marrë vesh nga ora 2:30 deri në ora 5, Shkodra është përfshirë nga një val shtrëngatash, shoqëruar me breshin. Ka bërë dëmtime realisht në frutikulturë, në baqe, në infrastrukturë, në rrugore, kuptohet. Ne kena dalë me gjitha mjetet, që nga ora 7 e mjesit, kena bërë të mundur në zhbllokimin e akseve kryesore të qytetit, dhe tash si shifni, po punojmë për larjen e rrugëve dhe pastrimin, sidomos zonave kryesore të qytetit. Realisht lëvizja ka kënë e vështirë në orët e para të mëngjesit, sidomos për njerëzit që kanë shkuar në punë herët, ata që shkojnë në fasoneri, dhe vështirësi ka pas edhe për fëmijët e kopshtit edhe të shkollave të fillore, aty ku në zona që ka kapë shtrëngata. Ka ende akset bllokuar apo? Jo, asnjë, deri tash janë zhbllokuar të gjitha, por po punohet për të hapë edhe gjithë rrugicat ose gjithë hyrjet e banesave aty ku ka pas sasi të madhe breshërit. Situata në Shkodër si shkak i suhis me breshër ka qenë shumë vështirë, ndërsa kohët e zjatës së breshit ka qenë më gjatë se ajo e zakonshme. Breshi rënë gjatë natës ka shkaktuar dëm në fshatrat Bardhaj dhe Blera të Shkodrës, si dhe në disa fshatra të njësive administrative.